Rama, shikues të nderuar. Po filloj me emisionin si të në shosh. E ky fillim javë, inshallah ju shkon puna marë, kaloni mirë, jeni mirë, me shëndet, i keni familjet mirë. E unë qëtu me milazim mikun. Piu. Mama, respekt për gjithë. E mërë mik, erdha të ju kujtu pak. Në erdhë puna moralu për këtë në oda dhe për këtë në sena dhe shëqër. Shëqër se tash po frimon në ryshe, tash o krejt diska tjetë. A vitet të 90, as atëherë, i patëm thonë, jo, ti ku ishis, s'po dom, his, as harin, as sherrin, his pëta dom. E, rrishim bashke, në Beroda, bëjshim lujshim, e bëjshim muabete, na mënoj ke situata politike, sa mëjke po qëllojshin, ka herë burrat mesem fart. Që atje, a lugi baronit, që atje, në Kosërish, një farëfshati, po, edhe i kanë maltërtu gjinën në qatë periud të ju lypa arme, të ju lypa se me bo presjane me mu shpërngull, mu largu njerëzit, qatë mundën për i Kosovë, këta këshin pas programin e shfarosjes, jo veç të largimit, për të shfarosjes kretë, se u pa ma vonë që kanë dodhe. E, ku kanë këmë ledhë burrat aty, po njoni bukur fërti shkonë ngushtue, në inë thëtë, filon e odën, thëtë janë burrat aty, na e të qohet e shkonë. Kur hinë aty, ishe atë, atët, këtë më lefosin me punë veta, me të lashë të e thirë nudë, të e thirë anë, thët. Marë burë, atët, a do të bohet në herë mirë për neve, marë, a do të dali marë në selamet në shqiptarët në herë. E për në ta mënimet veta aty, ku janë, ka dalë bre, se bohet mirë, dikush anë, dikush ne, ku ka konë qëlluni binakalia i Kosërisit. Burri meqë. Thot po, thot, ka mu bo mirë, thot, kur na ta dom vetën. Thot, ka mu bohet mirë, thot, kur na nuk punojmë për dreqin. Thot, ka mu bo dhe ma mirë, thot, na, kur nuk e përkrajmë edhe nuk bojmë munafiki të ajë që na shkelë në fytë. Dhe thëtë nuk bojmë shpionasht të ajë që nga shkenë në fytë. Thëtë musliman, katolik, ortodoks shqiptar, thëtë ka janë, thëtë duhet mu dash nër veti e mu afru nër veti shumë, qatë herë thëtë nga re zemra në e veshqek. Edhe mu kujtu në ato fjalë mu, sot e kujtova pak se edhe nani me, me kemi kon met, që to për jula, veç të i thunë një një tjetëri qka po bëhë, që shpo bëhë, të ju mënu me analizu, të ju mënu me këfjell di shka, të ju mënu sa vishin lajme të vogla, lajme, jo, lajme krejt minore. E u informojshim pak, e u informojshim kur qysh. Aj, që ishim bjesh këtë bloj, se për dalë të shpejt temen tem, po qaj farbina Galia, shkon burri meqen për mu, se i ka përmen sakt. Musliman, katolik, ortodoks, shqiptar, të të kur na duhem edhe të bohem bashk, të qatëher në rejnë zemrat shqip. Përni me qëto 2-3 dit, pej dasë 18 atje, po mu më pëlqej edhe një gjasi edhe 3 këndë interesum fort që apo bohet, se edhe 3, qka, kjo është që 24 vjetë, që 24-5 vjetë që jo bo lufta, e ta është na e kemë familje tonë, qëtë kush e kanë familje aty të i thonë, po, se gjdo shqiptare ka një histori, për këtë luftën e fundi, gjdo shqiptare ka një histori, gjdo individ shqiptare ka një histori, dika e ka qitë puna, kush o konë Kosovë, fjalla, dika e ka qitë puna, edhe ju të regonë fmive të vete, dhe në dhe, kemë të interesum shumë qka pëndodhë në atë ohër atje. Po, më thonë drejt, nuk kem prit në ma shumë, po kem prit mjaftë, të të garantën Evropa. Edhe Amerika. Edhe Amerika. Na aty, na nuk e njekim me letra, na nuk kemi faktorën mi njek me letra ato, me nënshkruaja, nënshkruve, se nënshkruve. Na kem shtetin, na kem gardin, na kem mezin. Urno,
Ty të më gojë, Abdullah, se valohi, unë e po këmë qefë shtu me bo lafë, se po mërzit na që du të shpija në otë që tu. E pak më jadhë, unë e ranë që shtu me bo pak lafë, me i shoshit do sene, me i sit besa. E tonë më janë isë lojme në gojëna kur dush. Po, po. Të puna ju du si the. Edhe më lidhë me këtë më abitin që the katolike, mislimon e ortodoxe më bo bashkë. Anton Qeta një buri madhë, i këti kumbi. Thot, instituti akademik i udës. As fakultetje, po institut, thot. Se bozë na peqatyjt e kim. Se as kem pos shkull, as institut, as fakultet, as. E ta shqyrë zutet për Abdullah e kim edhe shkullat, i kim, po du me thunë edhe shkullat, edhe fakultetet, edhe Akademi në shkencave, besa e kemë dy akademi. E, tona këtu do të me dhonë maksimumin për këtë venë të unë, se që aty u truni, që aty pështillët e silët truni i shqiptarizmi që aty o. E, fjole meshme e anë të unë të ajo. Po, sa e ka, e kam lidhë burimin e folklorit në përruta. Edhe gjithë shka ka fillu pe judës. Edhe me shlizi, edhe e pomja, edhe pajtesat, edhe fejesat. Dhe thotë qash lartë e ka shmu, institut e ka bo udën. Nuk e thash rastësisht, une që vitet e 90-ta e kem këput rëndës, se na kem përjetu se në matështira dhe përpara, babgjyshje, katragjyshje, baba, e, dete une, këne, masmeje, thmija, po, e thash që edhe rinia sotit nuk thamë unë e tash më ullë në përroda se shëqyrë funksionan shteti. Oshë biblioteka, janë institutet ndryshme, janë shkollat e fakultetet e nuk kanë edhe kohë ashtu. Mirë po, në atë periud, oda o konë institut. Në atë kohë, edhe për shqiptarë gjithëherë, o konë institute, fakultete, shkat dush o kosht kon oda, se ki një bëj njerës vetme që më ka pak, jo që kanë pas një, po kanë përjetu se anë që ju kanë ndonë familje, ju kanë ndonë babës tije, babë gjyshit tije, baba ja më ka thonë muë, babës tam ja ka thonë babaj vete, që shtu është kuaj, se kur maskore i mi rena për këtyne, i mi maltështu, i mi vraj, i mi të ngojmë në lajmë. Që ato pa kumë qebre, Abdullah, kur po vinë në po një, ta monë se... Po, vallaj. Në institut akademik. Po fshajrë, të ngojmë i lajtë. Për gjithë qëfaru arrit në takimin e ohërit, përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri, Joseph Borrell, do të raportoj për para ministrave të jashtëm të vendeve antare të Bashkimit Evropian. Qërëmik, a i kujtonë që e njekë Evropa, ata mrapa me nënshkru. Kë, që kë lajmë për thotë që a i ka me raportu para 27 shtetë të Evropës atje. Edhe kam ju kallëzu që shka ka rjedhë aty në dialog. Edhe shka u morë vendim aty. Edhe qka është marë vendim. Bile ishin dalë edhe ato pikat qka është marë vendim. Garantë më të fortë që nuk ka faja, as kryministri jonë, as politikajt tonë, as na nuk kem faja që si ju besojmë në këtyne. Po tash këta Evropa nuk kam ju besu këtyne. Po kam e marë vendime vetë. Kam e marë vendime Amerika edhe Evropa, jonë garantë për këtë marveshje. Mësa e kemë marrë vesh na, mësa e dim na, se tash masi dula i lajmë, miki jam aty, po kemë na njerës shkollume, njerës ngritune, po ka analista, po ka njerës që pishtjelojnë mirë këto sene. Telom na këto ka pak që duhet me frekventu këto partit politike, opozite, nash, të të bojnë zhurëm ka pak, po edhe ata e din që kjo është kapaciteti janë, kjo është e mundshmja. Na edhe në këtë rast, për ndokët, imi konë bashkëpunus. Kosova edhe në këtë rast, o konë bashkëpunus. Sukur shka qenë në Rambuje. Do thëtë, pej gabimeve të këtyne, se këta nuk jënë mësu, po këta nuk më jënë zojnë goj fjallën shqiptarë, brabur, nuk do në minni me veshas, nuk ka organi tyne që ja u pranon, o miku jam, se kushte normale, e të njerës normal. Dhe duhet me ditë që duhet më ullë me njerës dhe me bisedu dhe me i përmbyllë të sene. Po shëqyrë që jënë fuqit e më dha, e smerën vishë na me ta.
Se bërë gjithë javja kishim shkrip shë që shuj. O mi gjam, ta janë qasi. Qure, Abdullah, shë qërë zote që buta e ka po këshin këta. Edhe pe din mirë që këta ato që merë vende majmonohet me botën i drevije, ja s'po bën kështu, ja ashtu, e tash aty në kun, a i përfajsust e Evropës në kun aty, që këj bërili. E u kun lajqoki, e u kun për me vëllus këtë varpune, u kun e s'ko bërë aty. Edhe tash aty që ka u full, aty edhe u shkruhe. Që kjo pike, që kjo rënë, që shënë aty mëstina me njetash. Se gote këti di. Po, ata po thujnë, këtë marveshe duhet më janis me zbatu me herë. Me herë, po. Në kohë aty, jo, mas një, një muje gjysë, dy, ko mu mojtë edhe konferenca donaturve, që me një muje ekonomikisht edhe njeve, edhe atyne, që mu zbatu e marveshe. E hajë mu sta nënshkrumë, sa i, si u këtu në Beligat janis i prehë ke brinat atje dhe i ke është ka mblem që këtë dura djathe me këto nuk po mëjmë me nënshkruve. Po ata po i thonë traktar. Atje ka thonë po, bra Abdullah. Atje ka thonë po. Po, me ko, po. E, po, 100%. Këtu sene tash nuk më një ashtë kërkujna. Se pedin buta dhe kusho Serbia, edhe kusho Rusia, edhe cilat tjena atë vene që nuk e dujnë demokracinë, nuk e dujnë zhvillimin e... A i sëda e pe bombardon shtetin atje Ukrajinën, edhe këta qasë janë. Nja janë, po shola pupli demokratik, se kohë aty në mes në ati pupli që i thot tina ka dalbë, se na i dina që Kosova hupë, po t'i veq i... Hupë, po kone hupë, ne omik. Po kjo tash edhe edhe aty. Po e okupume. Që 23 vjetë na jem shtetë. Ani për 2008 se këne që... Po, që është... Po, në kanë juftë 117 shtite. Edhe një 4-5 në Prag, ha-ha-hatu në një juftë, a i nuk o ka jaman, këse jo, në veç po mënuhet me i pajtu qëta sheshila, qëta që janë... Po që po i bojnë zhurë. Që po i bojnë zhurë. Tangojmë edhe i lajë. Sekretari për mardënjet me shtetet dhe organizatat ndërkomtare të Vatikanit, Paul Richard, ka thënë se Selia e shenjt inkurajon dhe mbështet normalizimin e mardënjeve midis Kosovës dhe Serbisë. Zbatimin e marveshës së orit si një hap drejt afrimit të njohjes së pavarësisë së Kosovës. Jurimik, e thamë që tash, Vatikani Kosovën mi njofë, po. E ka pritë që të mledhje që tu nohër, edhe shajat e para, reflektimi parë, 2 ditë mëra, paso dhe data 20-18 o kona e punë, parpromi o kona e punë. Po reflektan Vatikani, po thëtë kjo duhet të tash mi këshyrë me një sy tjetër Kosovën, se kanë qenë parimorë në bisedime, e thamë na pak ma heret. E kjo është bukur e mirë, bre, mikë, ja. Kjo është e mirë fërt, bre. Qërë, Selia Shajt, me thunë këtë fjollë me herë, në ko bashpak, ja. Se kretë buta qatësillët, rraselis Shajt, pjesa maj mole e këtyne shtete, demokratike që janë. E, si të na një edhe Vatikoni, na e kemë edhe një plus më të madhë. A i rëgruva vizitin e porë që ka bunë Vatikan në shkuatë. Po, dhe. Edhe ta i kanë përmtu që kena me të një muë, me të përkroha, përshetash, edhe këta e kanë po që në me këj pupull e paska dosh lirin, e pedoj ka lirin, e pedoj ka shtetin e vetë, edhe dhëmë me njëftë. Na tonë që i kemë atje, Shqipninja që i ka në Vatikan, njerës ata priftrit që ka janë ata delegumi ka Vatikani i ka mrenda ti. Edhe ata e kanë pa situatën që o shumë pozitive, edhe shumë prakt njojës prej Vatikanit. O shi shaj e mirë fartë. Edhe këto shtetet tjera jam i bindun që masi sa i mledhje ka marrë është garantë Evropa, Amerika për mu zbatu ato marveshi. Nuk ka moa që letër që aty edhe mos mu marrë me to me ka 10 vjetë dhe 15 vjetë. Jo, s'ka moa është. Po besoj që s'ka moa. Ai që i fort, të ti thot jo mëre. Ai që i fort, të ti thot mune po që atjetë këmë thonë, po që du me thonë jo. Po janë do
do sene që i prejen. E nuk e kem punën. Si shitët maja punë. Po, si shitët. Po, Selia Shajt e din ku shukun Nona Tereze, e din ku shukun Skënderbejeve, e din Selia Shajt po, këtë sene. E din krejt. E nuk besoj. E din kush jenë shqiptarë. E din kush jim na shqiptarë. E din Skënderbejën. Po, që aty po thamë. Po, bre, me, këtë angoj me lejla. Mbi 260 dit është mesatarja e trajtimit të një rastit të dhunës në familje. Nga momenti i kryrjes e kësaj vepre penale, deri në shpallin e aktgjykimit në shkallë të parë, gjyqësori merkon më shumë se 8 muaj në zgjidhjen e rastit. Gjykatat në mas të madhe shqiptojnë dënimin me kusht dhe jo meritor, kështu u tha sot në konferencën organizuar nga Qendra Kosovare për Studime Gjinore. A thumër mik, shka është bre kjo dhunë familje kështu, që është bo kaq masovike, që është bo kaq e të mërshme, marë miki jam, edhe gjukatat jenë haltesh. 7-8 muje, 10 muje, këto gjukatat tana jenë shku si kur më shkune për deti. Po i shala nuk i prolongojnë. Pe janis me pak, bre me ke shumë rast e kem dvrasje, se kem të lesë po thamë se nuk hecë martesa, shkona e pune, së të në mërnu mojë, hajtë mirë bëllë, pesa tash nuk është mërë koha që na me konë qasë primitiv, po na nuk imi konë primitiv në vitët e 50, ajo sëtë mërë, miki jam. Shka është ka ndodhë kështu, kur do të nalët këfar trendi, kur do të nuk e lohë në fajtorve gjenin mashkullore, nuk e lohë fajtorve gjenin femnore, po të përbasht e kanë problem. Kjo është e përbasht. Dhe dhëtë, kur vjen dhe i të dhuna, nuk është vish një palë. Jënë të dy palë që e kryojnë atëfar punë e jotë mirë, edhe po në regjistrohen, marë amiki jam, po kjo, me të leonë, me të kresë punë, i kumë bo që të vjetë. Ka jetu në nonë në gëmë gjallë alo, ka jetu baba si punë, kur së kumë pa dhunë familje temë. A edhe nëse ka ndodhë diçka, me siguri ka bërtit pak maneja, diçka jo nërsy fëmijëve, njerëzve, mu bo kas me trauma njerëzit. Po kur të kishë dhunë familje, edhe që ajo familje dele dhunëshme, bërë amiki jam. Sko ka dele ajo, që sheshe fëmija mas shumë dhe kupjan, e kupjan prindin edhe mësusin. Dhe të bodhë një mosh që atërë din që ka duhet me mendu. E ajo jetë në kryjë. Kur ty të shë fëmija, ty përdorë dhunë, po dhuna nuk përdorët asë në fëmijë, asë në gru, asë në la, asë në motër, asë në kërkam. Në kanë hibra dullat do sene, ju bashkë knajshë me këtu, se në familje shqiptore ka posë disiplinë. Qaja disiplinë e ka mojtë edhe këtë familjen në kontrolë. Bile të jedinë, historikisht edhe tradit e ju një okun mësë më morë me gra me thmi. Kur shqiptori së morë me vro gruna, me vro thmija. Aj, në hasëm kofkun, më bele me konë okun me grua me thmi, ty bën e ka vro. Ja, se ka vro. Jo më shumë e regrum. Ja, e vërtet është. Kjo është nuk kanë kulturën në traditën të unë. Po tash, zërshpije nuk obra, dulla. E ata qifti, burje, gruje, thmija që atyve, jo t'i ki kaj, jo shkuve kaj, besa dhe gjelozia, me do telefona, jo maqile, jo smaqile, jo më lajmruve, këtë përshka këtë telefona, o po prishëm. Morë shumë senet vogla, e marë dhejtë senet e ma, që shqevle. Do me po një punë, kur nuk shkan, me po që s'po banë, s'po gjina me këtim, jonë organet tjera, shkon komunë, daju si njëri, jo me bodhu në daj gruë, se nuk kanë në traditën të ndunë në daj gruë, asë daj thmive, për kundra zi, na bile i këna përkrohe, i këna rujtë, gjdo herë këna posë respekt për gratë dhe kemë dhe sëtë. E nuk ka burë një bradullah me rejnë i gruë, me bodhu në, se gjdo burë më në rejnë i gruë. Po bre. Pa e nuk ka burë një, asë e livdo kërkosh. Nuk du me të qartë, po përshkojmë pak me marketing e këthejmë pas pak.
kthehem pjesën e dytë të emisionit. Po vazhdojmë në herë se nuk po moj njina me mikun tam, po me flet do fjalë të mira, të buta, të urta. Po kom qef edhe vetë, vëllai, po kur pinitu i fol, po gzona, e kom lodh me do lajme, po s'ka dert. Ka pak lajme, ka pak shtu, ka pak, po në mujshme me pruni farë mirë kuptimi. Këta në këndale. Po, pak lojme, pak bojmë lafe, pak. Po, je këmë zibra do lasit. Po, të angojme dhe i lemsht. Çmimi i derivatëve të naftës ka filluar të bie gjatë këtyre ditve në shumë vende të botës. Kjo është vërejtur edhe në tregun e Kosovës. Rënja e çmimeve të derivatëve po vazhdon çdo dit, madje sot në Berz vërejet rënja më e madhe e kohëve të fundit. Nafta po tregohet 64 dolar për fuqi, që është çmimi më i ulët për gjatë një viti. Ejo, valla, me qëto 64 dolare, me qëto nuk e divis, në krejt bot ullën derivatët të mas mërami. Në krejt bot ngritën ma vonë pak, na janë një merë në heret edhe për një heret qojnë për pjetë. Po më doko që po do me ullëtu ma shlirë pak se valla, jo konë bo bukur zera, ajo punë. Edhe për gjithë ditë veç shkoj ke vërë, kur hypë shankerë më shmunis më shku, kur shkoj shet ato tabelet, dje nërësh, veç kur është ishe kap 10 cent, 15 cent, 5 cent, 7 cent, vërë, e veç shë ato që shërë puna bre, me 10 euro, me i qitë 7-8 litra naftë e benzen, i qoj ke krejtë të kësë divë, Allah. E për tutëna që këta, kësë aji që ka ramje në për krejtë Evropë e botë, që po flasim në ta në herë për botën demokratike që ne. Ka imi në qatë sferë në që imi, që imi rabra shuqyur gjithë, që imi ranë qatë sferë, se ke mujtë kush e dhe ku. Po tutë në që na me vënezë bërëmi këta në herë për kem dhe punë, a dhe që shë ja bojnë ta, se i kanë ata pusat e mushën. Edhe thunë në aldejtë hargjitet. Dejtë hargjitet, nuk e një ka të berëzën ato që i ndodhin ato, po thotë jo, po në alërë se nuk kontrolon kush këtu. Dejtë hargjitet që këj bazen. Këj thot e këmbli me qaqmim, të ardu me shqit me qaqmim se po hupi. E me ato që i blejke me të lirën, e kur shkoj ke për pjeta jo? E kur fiton nuk o gollë. E marrë me. Qure, miku e shu që jam, këj lajmë i mirë është jo veç për njëve, po për këjtë popullatën. Nafta është energjij. Rryma ma është energjij. Lidhen këtë senet, lidhen me këtë qmimin e natës, transporti e këtë senet. E shëqyrë që ja paska njësë me rojë, shola bjen, njërë 7-18 cente, njërë që shukon maheret. Unë përkom qef edhe për bëjqtash, se kanë me mjëllë, kanë me bërruve. Po që ato kështu e thonë, a përshë që lidhen senet, ta shkanë me mjëllorat, a i bujku, bare pagun bujku, qmimin e natës, bare ati me Mercedes që shkanë. Po, që shkanë aty. Ajo nuk e drejtë, bradullat, bujku du të mja mësue me më noftën ma njërë. Se traktori hargjit ma shumë, besa krymë pune, lidhën senet, je pli forën, je pli njo, e ju një mënë shumë edhe bujqve. Jo, në edhe këti petë, si të pëjë thëmë, ta kishë parasysh ta me traktora, si me kombajna që kanë me punu, që kanë me mjellë fushën, pa e dinaj, vëllohi është djali mesëmë. Vëllohi, po ma livdo këtë gjëfuar, po... A di pëse për livdoj? Nuk e di. Po i kish parimet, u që ato më kanë shti, se valoj asë nuk e në gjasë këmë folë kur me thonë. Po pasha zotën edhe ish trim, edhe ish... Po i qënë se andet në vandë për ndohet. Nuk dhe që tash ka thokë kur shgjohë që i ka dalë timi. Une të këmë thonë në ditë e pa të thoma petë. Gjdo një une që bom punë të mira për këtë venë, o valohi, une jep dërën edhe për krohi, edhe në rëkshko e marë. Sikur kë Ministri Bujësi, sikur këjtë jertë. Këjtë jertë. Se kër më nëdhë me punën të mirë, këtyne njerëzve këtu, e këtyne qytetarëve këtu, do me përkroha ato. E me junimuve, edhe bojqve, edhe fermerve, që dohonin pak në i kanolë, ko që fatë bradullat, ty për në kamet, kër me pi, kër kën këta verën dohoni, po... Nështë ta o më mje për shnete, për ambjente, për thmije. O valaj, po. Për këtë, edhe jo më mjërë. E kanë me nuk e të punë, o me lezim mjërë. Neve në kam e ndurë këta verën, bradullah, qysh me lonë spedina. Jo, e lonë me bu. Du me pi jashtë që atë të ardullë vera, pim që atë jena përhije, dikone, bujmë lapë që atë jetë.
Qyre, nuk se ra puna e përmenda, në mepi përmendi se na bujqësin e duhem, burri dhe. E dojmë bujqësin se pe isaj edhe hamna, edhe populata ushqehet, pe tanë nasenëve, kur mjellet e, kur kositet e, kur livrohet e, kur punohet e, blektëria, tanë na lidhen që aty. Pa boza e ekonomisë së bujqësia. Tu nu vjen tregtia këtë tira sena. E që aty boza. Atëherë une, për që ta pi përmeni, ministrin e bujqësisë. Se s'kom gjohë me to. Po ministrin e bujqësisë pi përmeni, edhe kom i përmeni sa hërë të bën punë të mira. Se punë të mira, kur bën që aty, na e kem punën mirë këmej. Kretë, si dhe të bën punë të mira, na, ta na jenë kena me përmeni. Qa ashtu. Ta ngojmë edhe i lejmë zdu. Delegacioni i listës sërbe kanë shprehur qëndrim të qartë se partia mbetet konsistente në qëndrimin e saj se nuk do të marë pjesë në zgjedhjet e arshme të jashtëzakonshme lokale në komunat në veri të Kosovës. Qërëmik, pe partje jo kjo punë, sot i kishë bathirë ambasadori amerikanë, shpia barë në Dragodan që po i thomë na, i kishë bathirë aty duke kanë qitë kushte. Edhe i kanë thonë, publikisht i kanë thonë, qërë, pa na u plëcu dhe kushte, na nuk mund. Po cilat janë ato, bre, njësia speciale edhe policia me së mëkonat, ja? Po mëkonat ta tante që i zgjedhin, na? Edhe asociacioni. Edhe disa kushte tjera, dëpë gri me kushte, bre, mik, jam ambasadorit Amerikan, me i thonë, e pardje jo ko mledhja, e pardje jo ko takimi shtetit tonë me ata. Qyre, Abdullah. Qësat pa besin këta? Këta maspori, atje në mojtë zidhët, bara me zidhët lokole që në mojtë në këtë Kosovën. E ju në zidhë kryetorët, e ju në zidhë ata deputetat, ata këshiltorët që në për komuna. Këti kanë zidhë, i kanë posë. E ata dhe ndërheqe, limo që dhe ndërheqe, po e lëshmë dhe për kuvendën e Kosovës, edhe kuvendët komunale, edhe kryetorët e komunave, i lëshun edhe 400 policë u deshën, i lanë uniformat. Tash, nash si shtetë demokratik, do të nëjmoj zidhët atje. I këna shpolle, i këna shtyje, përshka kësoj konferencës të tërët, e tash orë ku ha me mojtë. A merë pjesë, lista sërbës ka së merë, po qajë popullohë që denë zidhët aty, duhet me dojnë me votua dhe kush fitoni apo ftojnë. Se bërëmik për i thirë ambasada Amerikane këta. Po s'duhet bërëmik i thirë heqë, s'duhet me full me ta heqë, bre. Djepi i demokracisë që ashtu e ko. Allaj, mu për më vjenë ronë. Djepi i demokracisë i thretë, i lutë, hajde, që ku e kini? Vetë këni me zilë kryetorët e juve, vetë këni me zilë këshiltorët komunalë. Hajde, vëto, vëto në kodonë në asupozimi. Po ata, se kuraj i pori ty në që i kja tje dhe këpëm dhem dura, kurën Beligrat dhe këpëm dhem dura me në shkru. Aja tje ka thunë, po, unë i përmbohë në marveshës, edhe këna me kry punë, tash, ati këta e në pësu me këtu, po shëqyrë, apet po thëmë që buta pedinu, hi këtu, edhe e din ku shenë ata, e qëfar qëllime shkanë, e qëfar, na këtë asociacionin, që për i thujnë këta... E ka ndru emnin, për s'pja di që atë emnin tjetër se e ka ndru. Zajet Nic. Jo, marë shumë përme. Kjo është menagjimi komuna, për i thujnë, se e di une. E kjo farë menagjimi komunave, e këna nënshkru ku marveshën ndërkomtore, qore, pa e bo këto nuk kemë. Jo, bërë nuk e kemë problem na, o... Edhe në 2015-ën, kryeministri atër shumë isa u kumë. Tha po, tha... Asociaciona Zajat Nica, menagjimi komunava, qysh po tha vesh në kodër të kushtetutës, qysh në e lejon kushtetuta. Po, dhe qashtu me siguri që qashtu i marve. Në kodër kushtetutës Kosovës bota, jo. Anë në bota e bashkësie komunave, po bonë do që janë aty dhe do minoritetet tjera, ka pa këna do shqiptore, qysh të shkojmë këtë sene. Po, ta nguajmë dhe një lejmë shtu. Një kamion i ngarkuar pjot me drujnë të mëdhenjë ka rrezikuar seriozisht kalimtarët. Kamioni që po lëvizte në drejtim Firaj Doganaj kishte disa ton me dru të ngarkuara,
por që nuk kishte as pak siguri në ngarkes. Allah e mikë jam, e pa latëfar kamionin e kishin qitë në për ato portalet. Portalet e te kishin ngarku, e leqë ish ngarku, po ishin lëvar ato lomë, ishin lëvar, shko ishin, veç që zbishin asfalt, e kjerët të ashtu jarë kështu. Ai zotnia atje, kur e ka pa, a i shkon s'ka ju veç, po me myt shumë vete, me myt shumë njerëz dhe shumë familje, po të pa kujdes shumë mi, po që shë ngarkohet kamioni me tana të lonë, ashtu, thu se, po do mi marë krejt bjeshkën për hera, shka ka do me boa, duhet më një marë njeri me ka pak i ndonorma, ku të delsh në asfalte, ku të delsh në autobane, ku të delsh i ndonorma, nuk mund është bashkë qysh dushve, a i zalë, kamionat me zalë, kur të janë, duhet mi pas ato caradat se ti na i thënë gjomat e kere. A myt kona? E bravë dulla. Edhe me dru, me kamiona me dru, ja ke njësë po mire. Po s'kom qarë, se e papa, jëmë me ru, krejt. Ty, a i ma membre, kure më shumë ty në kjerën, pletëson e zjanojshëm e zeshëm këtuën. A po të kujtuën? Po bre, po s'ka pas frekventim ma. Po te s'ka pas qarkullim. Nuk ka pas qarkullim. Edhe ata vjerë unë aki e ka dalë shkojshin. Po, vallaj, ka dalë. Edhe aty bodë në sonë edhe me rrë pak së kongolli. Po mu qurë të ashti me druhe, me rezikue aty unë qytetarë ty bërën ka drejtë kërkosh. Jënë do regula, na i këna mësue. A i ma menë kërë në kunë ato shkullë atër që mësëshmë, sot du me kunë gatë për mase, sot du me kunë përpora, sot du me kunë gjone. A të regula janë, e laj që i grohë ati kamionë o shofer. A i du me ditë regula të vita, sot ko drejtë mu zgote, mu zgjënue. Nuk shkujnë atë sende se kur kush nuk ko drejtë me reziku kur kanë. Asë në komunikacion, asë në rrugë, asë në shkullë, asë në shpe, asë kur kanë. Du me përbojtë regula dhe ligjeve. Ta shëndarë gjitha telefona, e po shkojnë të i gjiru, e po shkojnë edhe bërlogën, qërë e mikë, që pejtë e me të kamionit drunve letë, ashaj, kishin pa pështu, gjinja... Shqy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 q
shenjt fort, e pinat far langun e të gjunat tasin të papab, rrug të shvish për fotografojsh, edhe për amare numrat e kjerit, edhe për lajmërojt. Po, po, a marrë bre me bu me të narë policia, me thëmë se e gjujt e tasin, ma që anë pa. Jo, pse e gjujt e po këthev e shko mere, e qua aty edhe denimin. E gjunë atë farkese, hana aty në kera, ku shë di e gjunë për drejtare, valoj. Duhet më rujt bërë për këtë në sendëm, duhet që sa do që duhet shumë kohë, nështë ta për me imri këto sendë, po do në Evropë, marë njerëzit jënë në Evropë, të rënu e po vinë këto, ata me në pa marë. Marë vetë vetën, na do me në orë marë, atë e pore, pe vetë vetës, mas pare. Mas pare. Me gjutin në asfalt, tazin e, letrën e, qëre kë halutës ka kalut, ashtë shëqërë zëtës ka në vime do në lëftu. Po për mu, patriot është edhe qaj që nuk e gjuhë një letër në ndërë të ambientin. Këtë ambient mirë. Që ta del për në vera, gjelbrosh e gjuhë të letër, aty e gjuhë të tazat kanoqeva, aty e gjuhë. Marra. Kjo është e pa edukat. E pa edukat. Edhe vëllohë e gjithë njone e kalzën edukatën e familjës vetë më spori, e të katunit vetë, e të qytetit vetë, e besa këjtë kumbi të një. Plët kje gjepat e kjerë bërlëg i kam. E shkone e pastranë, kur gjenë? E lënë aty, kur dalë, është venin veturina, u shkoj e gjuj aty. Qëta njone be du me i bu këtë sene, të njësë përna për në Evropa. Kur vjetë të shre gjutë të letrën e për u, përna du të masuar me vetë vetën më morë. Popullat, na, përthot edhe Milazimi, edhe na, edhe ju e dini krejtë që është koha kur nuk duhet me vepru keqë, është koha kur duhet mirujt shtetin tonë, është koha kur nuk duhet se na jetojmë këtë ambjant, na jetojmë në hymjet ndërtes, na jetojmë të ndërtesa, në rrugë, aty nuk banë mu gjujtë kur gjo, edhe nëse e gjunë habitësh këtheu e mërë se nuk banë, nuk banë se është, nuk është edukata jo, nuk është, është marrë me të pa dikush është. Po, na nuk do më izgatë ma shumë, me sonë të pi përfundojmë, me qëkaqë, bëfshajnë, niko, e ju... Hajrë pas për zutë, zutë të rujtë, bërdullah. Shikus të ndëruar, natën e mirë, e kaloni një javë, sa më të mirë. Natën e mirë.